Kur se ka patur dhe një lloj rritje gjatë pjesës dytë, sepse ti je më komod në fushë. Po sikosh pjesën e parë pat shumë mirë fillimin e tij, pat një ramje, po duke ditë që është hera e parë, mendoj që është e justifikuar. Sepse e dun futbollin, e pëlqen futbollin. I kacës tu. Do të rikuperoj. Mendoj që do rikuperoj. Do të më afër më ambra, vendosur mirë. Çojmë. Tenis Vogels. Po për gëbëruar, mi hapë mirë. Ergjus ka që shtëptuar. I futbolit shumë shpejt, futbolit motar. Sarë në fundë. Lëjë shumë thjesht. Për e thjesht e gjithmonë e zbukuron. Ka që rëgëbëruar topit. Gashi. Lila. Ka për të këdalku. Të për këbrua kë. Dhe ndë arme në dalkut. Kjo mundësi, gotitja është e gabuar. Në arjar, Aslan një pytish. Kjo në fëllim të deshët, por dhe disa nga protagonistit e kësa imbrëm e të sotme. Saroj. Që janë në këgjizi, janë gjatë një vënja e Berishës. Gashi nuk e mbrim në konë. Oskin Jan ka qenë aji që ka gjithë të topin, dalë ku ka një dëmtim. A stunning ovation as his evening ends, an evening he will always remember. His goal. Latest in a series of long throws from Chris, and this time he's ridiculously short with it. Inside 25 seconds. When Jura Moksisyan made the most of a horrible error from Simon Fiar to put Armenia in front. And after Romadal missed a pretty presentable chance to level the scores.